Sandra në lidhje në fakt. Ermal, Meta po e sulmon Ash për SPAK, por apo e heton SPAK prokuroria apo Saç Miller Metën? Ditët e fundit në fakt është dëgjuar gjuha e ashpër e ish presidentit Ilir Meta, ku ai në fakt i është drejtuar me gjumë mjaft të ashpër, duhet thënë, prokurisë së posaçme, por kjo e fundit zyrtarisht, duhet thënë, deri në këtë fazë nuk e ka të regjistruar emrin e Ilir Metës në ndonjë dosje apo ndonjë kallëzim, edhe pse duhet thënë se disa kallëzime të referuara në prokurinë e posaçme, kryesisht ndaj Ilir Metës në cilësinë e kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim apo dhe në disa funksione të tjera shtetërore që kanë mbajtur ndër vite, janë regjistruar disa kallëzime në prokurinë e posaçme. Këto kallëzime janë regjistruar si procedime dhe tashmë prokuroria po kryen verifikim apo dhe hetime mbi këto kallëzime, por deri në këtë fazë hetimore. Të gjitha kallëzimet që janë regjistruar apo që janë depozituar në prokurinë e posaçme nuk mbajnë si për të regjistruar emrin e Ilir Metës, por në këtë fazë hetuesit janë duke vijuar verifikimet e mundshme në rast se emri i tij lidhet kryesisht me ndonjë vepër penale. Duhet thënë se emri Ilir Metës është thirrur si person ndaj të cilit si person që ka dijeni sa i takon dosjes CSD, është një dosje e cila po hetohet nga dy prokurorët e posaçëm, drejtuesi kësaj prokurorie Altin Dumani dhe ish drejtuesi tjetër Arben Kaja, ku edhe zoti Ilir Meta është thirrur në cilësinë e personit që ka dijeni dhe ka dhënë sqarime në prokurinë e posaçme. Gjithashtu duhet thënë se një tjetër kallëzim që është regjistruar si procedim, por jo në emër të Ilir Metës, ka lidhje në fakt me një kallëzim të bërë nga Alit Valteri, ku ai gre dyshimet sa i takon ndryrjeve estetike që ka kryer Ilir Meta dhe bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi, duke i kallëzuar për akuzën e pastrimit të parave, shpërdorim detyrës apo dhe korrupsionit. Edhe ky kallëzim është regjistruar si një procedim në prokurinë e posaçme. Prokurorët po vijojnë hetimet, është pikërisht prokurori i posaçëm Sotir Klapi që po kryen veprime hetimore, por deri në këtë fazë sigurisht emri Metës nuk është regjistruar, të paktën nga komunikimet zyrtare që unë kam patur me prokurinë e posaçme, nuk rezulton që emri Metës të jetë zyrtarisht në këto kallëzime të referuara në prokuri. Gjithashtu një tjetër dosje është edhe dosja e lobimit, duhet thënë, nuk është një dosje, por është një kallëzim i depozituar në prokurinë e posaçme, ku sigurisht prokuria po kryen veprime hetimore apo verifikime, por deri në këtë fazë nuk ka emrin e shënuar të personit ndaj të cilit zhvillohen hetime. Ermala, ka qenë byroja kombëtare e hetimit në shtëpinë e ish presidentit? Në informacionet zyrtare, duhet thënë, që unë kam patur me prokurinë e posaçme, nuk më është konfirmuar një lajm i tillë që byroja kombëtare e hetimit të ketë zhvilluar një kontroll në banesën e Ilir Metës. Më herët në fakt duhet thënë se byroja kombëtare e hetimit në një tjetër procedim të regjistruar ka zhvilluar një kontroll në banesën e nënës së Monika Kryemadhit, zonjës Fatime Kryemadhi, ndaj të cilës janë sekuestruar edhe 5 celular, 5 iPhone në fakt duhet thënë, ku një prej tyre është në pronësi të Monika Kryemadhi dhe kjo e fundit i është drejtuar dhe gjykatës së posaçme, fillimisht prokurorisë, me dyshimin se ky send është i saj dhe duhet t'i kthehet pasi kontrolli që është ushtruar në banesën e nënës së saj ka qenë i palishëm, por ndryshe ka menduar fillimisht prokuroria e posaçme, pas edhe gjykata që kanë rrëzuar kërkesën e Monika Kryemadhi, duke lënë kështu në fuqi që celularët e sekuestruar në banesën e Fatime Kryemadhit të qëndrojnë të sekuestruar në sajtë e hetimeve që po zhvillon prokuroria e posaçme, në fakt në lidhje me një hetim sa i takon verifikimit të pasurive për të cilat bëhet fjalë në fakt për një transfer të bankare të kryer nga zonja Fatima Kryemadhi në drejtim të fëmijëve të Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, por deri në këtë fazë sikur të përmendë janë sekuestruar 5 celular të cilët janë në pronësi të Fatime Kryemadhit. Ermal, e kemi parë që Meta është thirrur në SPAK dhe është paraqitur për çfarë? E përmenda pak në momentet e para, Kassandra, është thirrur si person që ka dijeni në lidhje me dosjen CSD-a, është një dosje për të cilën po kryen veprime hetimore dy prokurorët e posaçëm, Altin Dumani dhe Arben Kraja. Deri në këtë fazë, Ilir Meta është thirrur si person që ka dijeni në lidhje me hetimet e nisura prej të paktën vitit 2019, ku në prokurinë e posaçme është zhvilluar një hetim sa i takon kësaj dose, ku dyshimet janë se përmes, po themi,
dosjes CSD apo përmes kompanisë që përfaqësohen atko nga Kastrioti Ismailajt, jenë vjedhur një shumë e madhe monetare, bëhet fjalë në fakt për shumë të mëdha parash, për të cilat ka dyshime se pikërisht në petkun e kompanisë DIA të jenë kryer, po themi, këto lloj pagesash, pagesa të cilat kanë qenë fiktive. Për këto e shtirur dhe zoti Meta, që ka dhënë sqarime në programin e posaçme, si person që ka djeni dhe jo si person ndaj cilit zhvillohen hetime. A ekziston ndonjë kërkesë SPAK për mas sigurie ndaj Ilir Metës? Zyrtarisht mund të themi që deri në këtë moment nuk ka asnjë kërkesë zyrtare më aq sa komunikime unë kam patur me prokurorin e posaçme që ndaj Ilir Metës të ketë ndonjë mas sigurie. Deri në këtë fazë nuk ekziston një gjë e tillë. Të falenderoj Ermal për gjithë raportimin e drejtë për drejtë.